pemë të reja të prera, e të lëna pranë rrugës dhe inerte. Kjo është panorama në një nga zonat më piktoreske në jug. Ndodhemi në aksin urgor përmet Lëshicë, aty ku është konstatuar një masakër e vërtet pyore. Dhjetra e dhjetra pemë ka njohur ditë e fundit sharën. Banorët tregojnë se pishat e egra janë prerë nga ndërmarrja pyjores në përmet me qëllim pastrimin e rrugës dhe evitimin e rrezikshmërisë. Këto i ka bërë vetë bashkia. Përse? Pak dhe, pak tokë. Është shkëmb ajo, shikoj si është. Kanë marrë për të rënë, kupton? Duke rënë shi, zbutë toka. Report TV ka kërkuar sqarime nga ndërmarrja pyjores dhe kullotave për këtë masakër në kurorën e Gjelbër. Është një objekt gati 40 ca vjeçar me të mbjellë me pisha të egra. Këto pisha janë anës gjades. Si rezultat të këtyre fatkeqësive natyrore janë disa pisha dhe më shumë mund të them që kanë rënë dhe përbëjnë rrezik të madh për këmbësorët, për makinerit, për banorët. Nuk vlen të jenë pisha të mira për lëndë, po nuk janë cilësore, janë thjesht pisha për druzjari. Këto do përdoren për nevojat e bashkisë. Në vitin 2016, qeveria miratoi një moratorium për shfrytëzimin e pyjeve dhe ndaloi eksportin e lëndës dryzore, por ky ligj nuk e ka ndaluar prerjen e palishme të pyjeve në përmet.